mbledhjes kaluar të komisionit hetimor. Dua të falenderoj për kontributin gjithë antarët të komisionit, dhe të falenderoj edhe për miratimin e kërkesave për informacion të propozuar nga dy ekspertët e këtij komisioni për drejtuar institucioneve. Sot nuk e kemi të zbardhur proces verbalin ende, por kërkesat për informacion të drejtuar institucioneve të propozuara nga dy ekspertët e këtij komisioni ju janë dërguar me email dhe antarëve të komisionit, ndërkohë që sot edhe me dakordsinë paraprake të mbledhjes së kaluar kemi si pikë të parë të rendit ditës miratimin e kërkesave për informacion të propozuara nga ekspertët e propozuar nga majoranca, dhe pikë dytë kemi çështje të tjera që mund të ketë komisioni. Keni diçka? Faleminderit. Nderuar kolegë, grupi i ynë në këtë komision vlerëson që në rendin e ditës konsiderohet vazhdimi mbledhjes kaluar, dhe kjo duket nga mënyra se si është i hartuar, i propozuar rendi i ditës së ditës së sotme, pasi mungon miratimi i proces verbalit, pra me të drejtë ju thoni që seanca që ne kemi nisur ditën e premte nuk ka përfunduar, dhe në këtë kuptim do të donim që të shqyrtohet kërkesa jonë që kemi bërë në atë mbledhje, pra në atë pjesë të mbledhjes së ditës premte, ku kërkuam riformulimin e pikës së dytë të rendit të ditës, që ishte paraqitja e kërkesave nga ekspertët dhe jo miratimi i saj, sepse ligji, pavarësisht dëshirave tona, pavarësisht nxitjeve të brendshme që ne mundet kemi, qoftë për shtituar kohë apo qoftë për të ecur në një rrugë të caktuar, thot fare qartë që ekspertët paraqesin kërkesat e tyre dhe ekspertët, meqense atë ditë morën detyrën nga ne, ne duhet që t'i linim kohë. Pavarësisht nga kjo, ishim të gatshëm të dëgjonim kërkesat që kishin paraqitur dy nga ekspertët e komisionit. Një kërkesë e cila nuk u morë në konsiderat, por në shkelje të rregullores së kuvendit, në shkelje të ligjit për komisionet hetimore, u insinua një biçim votimi i cili nuk përmbush as kriteret minimale procedurale, për shkak se ju zoti kryetar me të drejtë kur paraqitet kërkesat e ekspertëve, e dy ekspertëve, i lexuat ato një nga një. Ndërkohë, kur i votuat në atë votimin tinëz, kur një nga antarët e komisionit ton pas një mbledhje prej 3 orësh ku kërkesat për pushim ishin të përsëritura dhe nuk u miratua asnjë, u detyrua të lëvizi pa e njoftuar largimin nga mbledhja, dhe kur një antar tjetër e thërriti për t'i thënë që po kalojmë në votim, një votim i cili në asnjë moment nuk u deklarua, siç nuk u verifikua kuorumi siç e kërkon rregulloria, dhe pastaj normal që nuk u shqyrtua çdo kërkesë e cila meriton që të shqyrtohet nga ky komision me seriozitet maksimal, për shkak se detyra jon e kërkon këtë gjë, ne i mbetemi propozimit të herës e kaluar që edhe kësaj radhe, pra të vazhdojmë edhe në mbledhjen e sotme, të vazhdojmë rendin e ditës me riformulimin e kërkesës, ku themi që ekspertët paraqesin
kërkesat për informacion këtij komisioni dhe ne pastaj ti marrim në shqyrtim një nga një dhe ti votojmë një nga një ato kërkesa. Kjo është kërkesa jon procedurale dhe këtë kërkesë procedurale ne e mbështesim në rolin dhe detyrat që na ka ngarkuar qoftë kushtetuta, qoftë ligji, qoftë vendimi i posaçëm. Ne jemi parlamentar. Ne nuk jemi prokuror, ne nuk jemi gjyqtar, pavarësisht ëndrave që mund të kemi të caktuar anijetën tonë ose edhe